Zëdhënës i drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, Shaqir Byty, që ka njoftuar se sot rrethorës 11 është raportuar për një aksident trafiku në rrugën Adem Jashari në Prizren, ku policia ka dalë në vendin e ngjarjes. Ngjarja ka ndodhur derisa këmbësori ka qenë duke e kaluar rrugën, ku si pasojë është goditur nga një automjet dhe se i lënduar i është dërguar për tretman mjekësor në spitalin e Prizrenit. Në policisë sot rrethorës 10:56, rrethorës 11 është raportuar për një aksident trafiku. Policia ka dalë në vend ngjarjes, aksidenti ka ndodhur në rrugën Adem Jashari në Prizren. Nga informatet e para është kuptuar që deri te aksidenti ka ardhur për shkak se këmbësori ka qenë duke kaluar rrugën dhe në atë moment një automjet që ka qenë në lëvizje në drejtim të këmbësorit ka goditur këmbësorin. Nga goditja këmbësori ka pasur lëndime të rënda trupore, është dërguar në emergjencë për trajtim dhe ka qëndruar aty. Ai ka bërë të ditur se janë mbledhur dëshmitë dhe janë bërë të gjitha matjet të duhura dhe se pas intervistimit të paleve është raportuar ngjarja tek prokurori kujdestar dhe rasti po hetohet në procedurë të rregullt për veprën aksident trafiku goditje këmbësorit, ndërsa vozici pas intervistimit është liruar ka njoftuar zëdhënësi Bytyçi. Policia nga vendi i ngjarjes kanë mbledhur provat dhe dëshmitë kanë bërë matjet e duhura dhe pastaj në stacionin policor janë intervistuar palet e përfshirë në këtë rast është raportuar komplet ngjarja te prokurori kujdestar me urdhër të tij. Rasti shpëtohet me procedurë të rregullt, mos i aksident trafiku goditje këmbësorit. Çfarë është bërë me vozicin? Vozici pas intervistimit është liruar. Ndryshe, personi i lënduar në këtë aksident është Hajrush Behluli, bashkëshorti i këngëtares Eminior Shqiptare Shkurte Feza. I lënduari menjëherë është dërguar për tretman mjekësor në spitalin e Prizrenit me një autoambulancë. Sipas përgjesit të qendrës së emergjencës në spitalin e Prizrenit e Kuran Veçgishti, i lënduari po trajtohet në këtë institucion dhe gjendja e tij shëndetësore paraqitet stabile.